In the rua zotë ministër. I nderuar zotë kryetari i Komisionit Parlamentar të Sigurisë Kombëtare. Të nderuar familjarë të dëshmorëve të policisë. Të nderuar të ftuar, nderuar partner, nderuar familjar. Nuk mund ta shem se ndjehem emocionuar në këtë ceremoni të vendosjes së eshtrave të 5 punojësve të policisë në varrezat e dëshmorëve. Nuk është as pak e lehtë të flasësh për punojësit e policisë që nuk jetojnë më, por është detyra jona që të kujtojmë e lartësojmë gjithnjë figurën e dëshmorëve të atdheu. Gjaku i derdhur dhe sakrificat e tyre sublime nuk mund dhe nuk do të harrohen. Në sherr respekti e nderimin nga sot, Zulfi Sulmataj, Qazim Duka, Lulzim Sadikaj, Edmond Çuka dhe Selman Lena do të prejë në varrezat e dëshmorëve të atdheu, ashtu si Benedik Braja në varrezat e dëshmorëve të qytetit Durrës. Ky akt mund të lehtësoj disi dhimin e mallat familjare për babaj, djalin, vllajën e munguar, por jam i sigurt se nuk mund të shruajnë atë. Boshteku i krijuar është aty, çdo mëngjes, çdo mbrëmje, dhe në çdo ditëlindje e feste familjare, në çdo vështirësi e vendim të vështirë, kur të dashurit tuaj nuk janë. Si prind e kuptoj shumë mirë se sa e vështirë ka qenë për familjet tuaja, sidomos për zonjat e nderuara, të përballojnë jetën dhe rrisin e edukojnë fëmijët pa figurën atërore. Ndaj dua t'ju siguroj se të policia e shtetit do t'i gjeni gjithnjë një derë të hapur për të trajtuar çdo nevojë e kërkesë tuaj. Ne jemi familja juaj e madhe dhe ju siguroj se dhimbja e gjithë organizatës policisë shtetit për kolegët që nuk janë më, me të cilë kemi ndarë aq shumë sfida në përpjekje për të luftuar krimin dhe vendosur rende siguri, kthehet çdo ditë në energji për të përmbushur misionin tonë. Nderimi që shteti u bën sot Zulfiut, Qazimit, Lulzimit, Edmondit dhe Selmanit na jep mundësinë të gjithë të kujtojmë vjetra e vjetra të rënë në uniformën e policisë shtetit. Ne do të jemi të gjithë së bashku pas 2 ditësh për të nderuar të rënët, pasi sakrifica e tyre meriton respekt, por është ky momenti për të përsëritur mesazhin tonë se uniforma e policisë shtetit është e shenjtë. Le të dëgjojmë këtë edhe ata që tentojnë të shkenin ligjin, dhe aq më koma të prekin e godasin punojësin e policisë. Kushdo që do të guxojë ta cënojë uniformën e policisë, do të marrë përgjigjen më të pashmër ligjore. Si shërbëtor të shtetit ligjor dhe zbatimit ligjit, punojësit e policisë shpeshherë janë privuar nga shumë kënaqësi të jetës. Jo pak herë ato braktisin festat familjare e ditëlindjet e fëmijëve, sepse detyra i thret. Jo pak herë ato ndodhen në situata të vështira që u rrezikohet edhe vetjena. Ndaj punojësit e policisë duhen respektuar, nderuar e ndihmuar në misionin e tyre ligjor. Qytetarët shqiptarë kuptojnë këtë shumë qartë dhe më vjen mirë që respekti ndaj punës policisë shtetit vjen duke u shtuar. Jam i vetëdijshëm se është detyra jonë si drejtues të policisë shtetit të përpiqemi parësisht për të përmirësuar kushtet e punës, trajtimin dhe sigurinë e punojësve, krahas asistencës dhe ndihmës së vazhdueshme për familjet e dëshmorëve të atdheu. Të nderuar pjesëmarrës, shpreh bindjen e plotë se kujtimi i dëshmorëve të atdheu në policinë e shtetit përfaqëson stimulin më të sinqertë dhe më të thellë për të përmbushur detyrën për të gjithë ato që sot shërbejnë anë mban vendit. Duke kryer me dobishmëri detyrat tona, duke zbatuar ligjin dhe duke nderuar betimin para flamurit, ne do t'i bëjmë të ndihen më krenar dëshmorët e policisë shtetit që nga sot do të prehen në varrezat e dëshmorëve të atdheu. I paharruar kujtimi i Zulfiut, Qazimit, Lulzimit, Edmondit, Selmanit dhe gjithë dëshmorëve të policisë shtetit. Ju falenderoj.
Thank you.